Pavarësisht në mos dakordësisë me mazhorancën në komisionin hetimor për sistemin TIMS, Ervin Salianji ka firmosur kërkesat për informacion që do u dërgohen institucioneve. Kryetari i këtij komisioni thotë se këto kërkesa do të shërbejnë në hetimin parlamentar, ndërsa pati dhe një paralajmërim për administratën e kuvendit. Unë kam depozituar dje kërkesat për informacion të konceptuara nga ekspertët e komisionit dhe të firmosura nga unë si kryetari i këtij komisioni, bëj thirrje administratës kuvendit që të depozitojë dhe të dërgojë sot, jo nesër, kërkesat për informacion drejtuar institucioneve, çdo vonesë, çdo abuzim përbën shpërdorim dhe tyre. Salianji akuzoi mazhorancën se po përpiqet qëllimisht të bllokojë punimet e komisionit hetimor, duke u larguar nga mbledhjet. Tarë të propozuar nga Partia Socialiste të komisionit hetimor, pasi kërkuan 5 minuta pushim, fatkeqësisht, e them, në mënyrë mirana dhe tinës, nuk u rikthyen më në mbledhjen e komisionit hetimor. Kërkonin të anulloj votimi i mbledhjes së kaluar të komisionit hetimor me arsyetimin sa fëminor, po aq edhe qesharak, se kishin qenë në tualet. Por tjetër qëndrim ka Partia Socialiste. Nën kryetari komisionit hetimor, Toni Gogu, tregon arsyet përse socialistët kanë braktisur mbledhjet. U largua me dhimbje nga komisioni hetimor për trajtimin e të dhënave TIMS. Në mbledhjen e djeshme ishim të shtrënguar që nga anëtar të një komisioni hetimor të bëshim dëshmitar se si ligji u shkel sistematikisht me ignorancë si një gjë e pavlerë. Ligji që duhet të respektonin për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore na ngarkon ne ligjvënësve që të hetojmë përmes veprimeve procedurale për të sqaruar një çështje të veçantë, në rastin ton veprimtarinë e institucioneve të ngarkuara për mbrojtjen e sistemit TIMS, por pa marrë të pandehur dhe pa ngritur akuzë penale. Gogu thot në postimin e tij në Facebook se Salianji nuk ka respektuar procedurën parlamentare, pasi në rendin e ditës në mbledhjen e 12 prillit është bërë votim pa prezencën e plotë të socialistëve. Më duhet të shpjegoj se kërkesat procedurale për informacion që i dërguan krajerëve të institucioneve të rinj dhe sigurisë në Republikën tonë kanë nevojë të mbështeten me vendimarrjen e deputetëve anëtar të komisionit. Për vendimarrjen nevojitet votim sipas ligjit, sepse vendimet e komisioneve parlamentare nuk janë si votimet e 5000 delegatëve që votonin të ulur në 3000 karrige, e nga të cilat votime merreshin vendime të njoftuara e të zbardhura muaj të tërë përpara votimit. Që në nisje të komisionit hetimor për TIMS, mazhoranca dhe opozita kanë patur përplasje të vazhdueshme për sa i përket dëshmitarëve dhe për institucionet që do u dërgojnë kërkesa për informacion lidhur me rrjedhjen e të dhënave nga sistemi TIMS.